Në festën e Shën Jozefit, puntori i Mozot Angelo Masafra ka mbajtur meshën në kishën e Shën Rrokut në Shirok, si dhe ka vizituar shtëpinë familje të hapur nga motrat stigmatine për personat në nevojë. Mozot Angelo Masafra, arkipezh i diocezit Shkodër-Pul, u shpreh se ne duhet jemi shumë solidar dhe të mos braktisim njëri tjetrin. Po, ne sot e kemi bëjmë takim me gjithë shtëpi familje ku ne pranojmë këto njerëz me aftësi të ndryshme, të ftuar nga motrat stigmatine që kanë hapur këtu një kop, një azil pleqëve. Shpresoj sa më shpejt të filloj të pranoj këta njerëz që janë të braktisur. Edhe kam edhe bërë këtë mesazh që të jemi Zoti i ringjallur, ka qenë afër nesh, na ka nxitur, na ndihmon e të jemi solidarë. Arkipeshvi Masafra u shpreh se sot është festa 1 maj, dita punëtore, por ne festojmë ditën e Shën Jozefit punëtor dhe secili nga ne duhet të punojmë dhe të mos i bëjmë bisht punën. Tregoni se secili duhet të bëjë punë. Unë mendoj që edhe kjo është thirrja ime që bëj shpesh herë gjatë përsërisë. Secili prej nesh ka një punë, ne kemi një rol në shoqëri, edhe në kishë, kuptohet, flasim për shoqërinë. Sepse nëse secili është një gur i gjallë, ndërtohet një shtëpi të jashtëzakonshme. Nëse dikush është një gur dembel, që nuk punon, shfrizon, nuk o merë me gjerë që nuk shkojnë, shtëpia nuk ndërtohet kurrë. E dikush më thotë, bësi dushëroj, jo, duhet që të kemi këtë sensibilitet, këtë bashkëpërgjegjësi, sepse me bashkëpërgjegjësi ne ndërtojmë e shtëpit, e familjat, çdo gjë, kishë, shoqëri. Pas meshës në qendrën e hapur në Shirok nga motrat stigmatine u zhvilluan disa aktivitete me rastin e kësaj dite.